nuk lejohet me shku me punu, nuk lejohet me rujt edhe kështu me radhë. Vazhdojmë pyetjen e radhës. Thotë dëgjuesi, selam aleikum, të nderuar, kam një pyetje. Kur kam qenë i vogël, diku 7 deri 9 vjet, nuk jam i sigurt, ka bërë një problem të dajtë e mi, i ka marrë diçka me vlerë diku 500 deri në 1000 euro. I ka pasë hajsen që ka marrë me vlerë. Dhe unë jam pëndu, por ndjej vetën shumë fajtorë, dhe dua dëqysh të shpaguaj pasi jam njëri u dhëzuar, elhamdulillah, që ka dashtë Allah Zogjel, edhe e komunikisht në gjindemi shumë mirë, por kam frikë të shkoj të dajtë dhe të pranaj. Nuk keqen pas frikë, sa të reke qenë thmi, i vogël. 7 vjetë edhe mështë, që këm pas 9-7, përthej, jim ka një vogël, shumë i vogël me në zitë që ma i menë. Dhe një me i vogël je kanë, edhe e ku marrë një sen, edhe për du një adhon pare t'juve. E ja pja pare, mas i ki pare t'mirë. Nëse nuk ta mërmenja me buktohen nga frika se përprishen raportet, përprishet lidhje, mës te dhe mës dajve, atëherë falja për të 500 një mjera aty, në thy përkëm qef mja falë, a njetin e bënë për qatë dëmë qef këtë dhonë, nashta, së pas të rohështë të zotë. Të përthu, ka vlerë 500 një mjera, e pja pare, ose nëse në gjajshme me diçka që e vynë shpis t'yne, që ju hinu dhe për, më përdorim, e thy përdojnë mja falë juve, përkëm qef mja falë veç, më ka që zotë, a njetin e ki, mja kompenzu, atë dëmë qef ke ba, kur kanë qenë ma heret, kur ke qenë ma i vogël, edhe të për më përdojnë të pje pëndu, edhe ka që mendoj, që mi aftën insha Allah Ta'ala. Sepse të ke mundësi mi a këthy aty në ata, që shtash, mos në mënyrën drejtpërdrejtë, në mënyrën tërthora, zë ke mundësi mi a këthy.